5 dilemat e Bashës në shtatorin politik, nga Sebialla. Kryetari i PD-s Lulzim Basha, në mëdyshjet politike për çështje të rëndësishme ku varet jo vetëm fati i tij. Nga parlamenti, ndërkombëtarët, çështja Berish dhe deri në qëndrimin për institucionet e reja të drejtësisë. Si pritet të luajë politikisht Basha dhe rreziku për të mbetur peng i manifestit politik që shkroi vetë 3 vite më parë. Deri në orën 20 të 25 prillit, lideri i opozitës Lulzim Basha shpresonte dhe ndoshta besonte se do të ishte fituesi i zgjedhjeve parlamentare, por mbeti vetëm një ëndër që nuk u realizua kurrë. U zgjua nga letargjia politike për të shkundur veten. Dështoi të merrte drejtimin e qeverisë, por mori atë që do më shumë, postin e kryetarit të PD-s, duke thyer rekord me veten për 3 mandate rresht. Kohë për Bashën që të relaksohet përballë tulipanëve nuk ka, sepse shtatori ditë të vi shpejt dhe ai duhet të zgjidhë disa mëdyshje me veten që nuk janë pak. Për një mendje të ftohtë, edhe pa pasur nevojë të verë në punë si vinë personale, Basha duhet të bëjë të kundërtën e asaj që ka bërë deri më tani. Mjafton vetëm kaq për të konsideruar i suksesshëm. Parlamenti. Ligjërimi politik i Bashës pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare është fare i qartë. I konsideron zgjedhjet si masakre elektorale, duke artikuluar edhe mosnjohjen e parlamentit të ri. Megjithatë, është i dënuar të kthehet në skenën e krimit që rrethoi vetë në vitin 2019, duke e braktisur institucionin më të rëndësishëm në vend. Kryedemokrati nuk do mbajë në duar një lule deleje dhe të bëjë lojën e pragadoleshencës më do, nuk më do, apo të hy, a mos të hy. Basha do dhe duhet të futet në parlament, ndoshta duke përdorur ndonjë truk të vogël të vjetër me braktisje të përkohshme në shenjë revolte për atë që quhen masakre elektorale. Edhe nëse një shtysë tërësët brenda vetë mendjes së Bashës i thotë që të mos futet në parlament, thjesht do të bëhet objekt që ta hanë të tijet, të parët aleatët dhe më pas disa syresh brenda partisë që janë shprehur qartë se do të futen në parlament, duke lënë të kuptohet se braktisja e tij shkurt 2019 ishte më shumë se një gaf politike. Me apo pa dëshirë, Basha do të zgjedhë të hyjë në institucionin legjislativ, madje duke zgjedhur edhe vendin dhe rreshtin ku do të qëndrojë për të bërë opozitarin. Deri më tani, ka treguar se në kuvendin e ri pritet të sillet si fitues i vjedhur. Çështja Berish. Ish kryeministri dhe presidenti Sali Berisha po prek fundin personal, por edhe politik në momentin që u shpall non grata nga SBA bashkë me familjen për korrupsion madhor dhe ndikues në sistemin e drejtësisë për të mbrojtur aleatët politik nga përballja me ligjin. Megjithatë, Berisha nuk dorëzohet. Kushdo që mendon ndryshe është gabim që në nisje. Rama këtë e ka kuptuar dhe nuk ka bërë komente të gjata, madje duke u ambyllur gojën edhe të tive. Këtu me të drejtë, pasi kur shpallja non grata shkon në një nivel kaq të lartë politik, por edhe historik të 31 viteve të fundit, askush nuk është imun nga neni 7031 C amerikan. Ndërsa Rama ka preferuar distancimin, Basha nuk mund ta bëjë diçka të tillë, pa çka se do të donte shumë të hiqej indiferent. Në këtë pikë mbetet në mëdyshjen për ta lëshuar babain politik apo ta mbajë deri në fund me shpresën se këtë peshë të rënd ta ndajë me deputetët demokrat, por edhe ata po i bishnojnë çështjes non grata. Duke u sjell pas një gjyrim me parimin idiotesk politik, jemi edhe me SBA-n, edhe me Berishën. Po nëse atyre u lejohet të jenë pa bosht, Bashës i duhet të ketë patjetër një qëndrim, që vështirë se do e ketë. Shpatullat e brishtat të tij nuk mund të mbajnë pesha të rënda, ku edhe këtë herë vetë Berisha vetë të e lehtësoj. Ish kryeministri po tenton që publikisht të mos e ngatrojë PD-n me dosjen e tij. Madje në këtë kushte Berisha pret shtatorin që të kap foltorin e parlamentit për të mbrojtur veten me akuza për kundërshtarin, gjë të cilën realisht di ta bëjë mirë. Basha do të jetë spektator, por për disa kohë, sepse edhe indiferentizmi do të ketë një limit dhe miqtë amerikan do i kërkojnë të deklarohet për Berishën, në mos publikisht me veprime politike. Basha dhe oferta Rama. Në shahun politik, kryedemokrati pretendon që është mirë, pavarësisht se ka humbur shumë lojra dhe tashmë shpreson se do i shtrohet edhe një herë fusha për të nisur lëvizjen ai i pari. Të paktën, Rama këtë mundësi duket se do ja lërë, edhe ai i kushtëzuar. Në deklarimet pas fitores së mandatit të tretë, kryeministri Rama i ofroi bashkëpunim opozitës, duke veçuar PD-n. Megjithatë, që në nisje Basha mund të rrezikojë të kalojë në naivitet të theksuar politik, nëse mendon se Rama ja ka shtruar rrugën bashkë me tapetin e kuq nga ku të kalojë triumfator. Nëse do të mbahet vetëm me akuza dhe ligjërimin masakër elektorale, Basha do të bëhet i pabesueshëm edhe për militantin më të thekur të PD-s. Ai ka në duar të pres ftesën në Rama dhe aty të bëj politik, duke fituar me zotësi atë që ka humbur prej kohësh, protagonizmin politik,
dhe sjelljen e opozitës aty ku i takon si një alternativë qeverisëse dhe të vetme forcë reale për t'i vënë fre qeverisjes në keqeverisje. Do i ofrohet edhe çështja president, por më shumë se ofiq për Bashën, mbetet një faktor plus për protagonizmin e Ramës, i cili ka nevojë që qoftë edhe për imazh të quhet edhe për pak kohë një demokrat që shpërndan pushtet. Me lehtë, Basha e ka përballjen me Metën, i cili edhe pse pret karrige kryetarit të LSI-s, nuk është aktor në lojën e shahut, por si spektator që mund të mos e dëgjojë njeri edhe kur i flet lojtarit si të luajë gurët. Deri para një viti, kreu i PD-s ishte mjaft kritik për institucionet e reja të drejtësisë, duke i cilësuar si të kapura nga pushteti i Ramës. Por tashmë i nevojitet ndryshim kursi. Disa shenja i ka dhënë, duke shmangur këtë çështje edhe në fushatën elektorale. Paradoksalisht, nëse vijon me shprehjen institucioni kapur, Basha rrezikon që të armiqësohet me faktorin ndërkombëtar, veçanërisht BE dhe SBA, e cila ka investuar për këtë reformë. Këtë e kupton mjaft mirë, ndaj duket se ka zgjedhur një lloj indiferentismi, por me disa gabime që në nisje. PD doli në mbështetje të vendimit të gjykatës kushtetuese në lidhje me teatrin kombëtar, duke e konsideruar si një fitore të ditës. Por përderisa e pranon që drejtësia foli dhe i pëlqeu se si foli, duhet të pranojë edhe kur nuk i vjen për shtat politikisht. Në këtë pikë, kreu i opozitës ka për detyrë të jetë i qartë, e mbështet ose jo drejtësinë e re. Qëndrim të dyzuar nuk mund të ketë. Ndërkombëtarët, para zgjedhjeve të 25 prillit, sidomos në prag të fushatës elektorale, Basha dilte vetë për të pritur dhe përcjell ambasadorët dhe çdo personalitet të huaj që vizitonte Shqipërinë. Shpesh herë stamponte një buzëqeshje për të dhënë imazhin se të huajt po më mbështesin mua, apo kjo tregon se ka ardhur koha për rotacion. Të gjitha i dolën mbllof, pasi prej kohësh që nga viti 1991, faktori ndërkombëtar ka treguar se është me atë që fiton për të ruajtur balancat e brishta në politikën tonë që kompleksohet nga i huaj, qoftë ai edhe një turist ditor aventure. I fundit personalitet që Basha takoi ishte ndihmë sekretari amerikan i shtetit për çështjet evropiane dhe euroaziatike, Philip Reker. E kuptoi se ishte disi privilegjuar pasi Reker nuk shkeli në zyrën e kreut të shtetit, Ilir Meta, për çështje kohe dhe agjente, por pati kohë madje të mjaftueshme për një vizitë të këndshme jashtëprotokollare me përfaqësues të familjes mbretërore. Basha është futur në lojë si kryetari i opozitës me ndikimin ndërkombëtar pas një dimri të gjatë me të kur vendosi të braktisë parlamentin dhe të refuzonte pjesëmarrje në zgjedhjet lokale të vitit 2019. Tashmë i duhet të tregoj kujdes për të qenë bindës në çdo nismë domethënëse që fatkeqësisht për vendin tonë kërkon gjithnjë një miratim ndërkombëtar, qoftë edhe me një lëvizje koke nga ana e tyre. Vjeshta politike do të tregoj shumë. Mandati i kryetarit të marrë brenda oazit PD e bën Bashën pronar nga zyra e tij deri në oporrin e Selis. Por vetëm kaq.